përzime ka me posë punë ma shumë. 4 vite të arshme, ujësielëci edhe kanalizimi. Posë është një problemë. Diçka është ishte në rregullë, ose pritje do të thësha kemi shumë, më thonë. Ka strukturën e rregullu ma mirë, shërbimet komunale, gjithashtu edhe qelët. Unë dhe rejta që është pak të shakë pare u të jetë, shumë mirë atyre gjithë në kamerën, në jamën, në basën të nëftimit. Ato procedurat e gjyres gjishtë, ato vidjet tona ola në ndryshime s'hallëve që janë edhe radikale, po nësëm që do të bëhë mirë.